Aktori Kostas Nikuli ka folur së fundmi për origjinën e tij shqiptare. Aktori, i cili aktualisht luan në Sazmos, ka ndarë rrugëtimin e jetës së tij me publikun dhe ka folur për prindërit e tij emigrant nga Shqipëria, duke shpjeguar se si e ka gjetur veten në shkollën e aktrimit. Gjatë rrëfimit të tij, aktori ka theksuar se ndihet krenar që është shqiptar dhe nuk ndihet as pak keq për këtë fakt. Ndërkohë, mes të tjerash, ai ka deklaruar se në Breshi nuk është ndier kovi huaj. Emri im nuk tradhton asgjë. Personalisht dua që mbi emri të jetë Nikuli dhe jo Nikulis. Të kujtoj se nga vi. Në ID shkruante Nikuli dhe ky doja të ishte mbi emri im. Jam krenar, jam shqiptar, isha i hapur që në momentin e parë dhe nuk u ndjeva si huaj apo ndryshe nga të tjerë, tha aktori Kostas Nikuli.